والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Transmeton Imam Ahmedi në librin e tij e Zohd dhe disa dietar tjerë se Ebu Bekri radijAllahu anhu tha: e kemi gjetur devotshmërinë, e kemi gjetur bujarinë në devotshmëri, si dhe pasurinë në bindje ndaj Allahut azza wa jall dhe pozitën në modesti. Kjo është njëra ndër thënjet të cila llogaritet edhe si margaritar nga ky sahabi i nderuar Ebu Bekri radijAllahu anhu, e cila e tregon realitetin e gjërave që njerëzit më së shumti sillen rreth tyre. Shumë prej njerëzve ose shumica e njerëzve, pjesa dërmuese e tyre, sillen rreth asaj se kush është ai që është bujar, si duhet të jetë ai që është bujar, çfarë pozite ka, çfarë definicioni ka. Po ashtu njerëzit sillen rreth atij se kush është i pasur, çfarë roli lun ai që është i pasur, cili në realitet quhet i pasur dhe si arrihet pasuria e kështu me radhë. Po ashtu edhe njerëzit kanë qef që ta dinë pozitën e tyre, vlerën e tyre në mesin e të tjerëve. Ajo që Ebu Bekri radijAllahu anhu i jep definicion të trija për këtyre është pothuajse e humbur dhe mungon tek shumë njerëz, madje edhe tek shumë musliman. Në rand të parë Ebu Bekri thotë e gjetëm se bujaria është në devotshmëri. Bujaria më e larta, më e kërkuara është devotshmëria. Është frika ndaj Allahut azza wa jall. Është kur robi vepron diçka të mirë duke shpresuar shpërblimin e Zotit dhe largohet prej diçka të keqe duke u friksuar nga dënimi i tij. Dhe ky është definicioni i bujarisë. Pra, bujari më i madh është ai që është më i devotshëm. Për shumë arsye në jetën e përditshme. Në rand të parë sa ai që është i devotshëm, bujarinë e tij e tregon në formë më të mirë. Ai që është i devotshëm, pasurinë e tij nuk e harxhon gjëra ndalume. Ka mundësi me qenë dikush bujar, po nëse nuk është i devotshëm, bujaria e tij keq përdoret. Dhe ai vetë e keq përdor bujarinë e tij. Po ashtu ka mundësi ai që nuk është i devotshëm, bujarinë e tij me e shkatërru me fjalët e tij, duke mos e ruajtur sinqeritetin në atë që e vepron. E ne kemi po shumë njerëz që janë dordhans, janë bujar, por pastaj gjitha çka kanë ndërtuar me pasurinë, me durët e tyre e prishin me fjalët e tyre. Për arsye se ju mungon devotshmëria. Kurse devotshmëria është bujaria më e madhe për arsye se ta harun bujarin për mos mu prish. Dhe ta harun bujarin që me shku bujaria në vendin e saj duhur. Kjo është devotshmëria. Dhe jo vetëm kaq. Devotshmëria është bujaria më e madhe për arsye se ai i cili e ka devotshmërinë, ai të ka dhënë pasuri më të madhe. Njerëzit në jetën e përditshme i thojnë bujar ai që jep. Ai që jep tjerëve, dhe kjo është normale, kjo është realitet. Por ajo që e merr ti prej dikujt nga pasuria, edhe nëse ka vlerë shumë të madhe, është shumë pak në krahasim me ajo që e merr prej dikujt nga feja. Për shkak se ajo është thelbi kryesor. Ajo do të mbetet me ty në këtë botë dhe në botën tjetër. Ajo do të shoqëroj ty, ajo do të shpëtoj ty. Andaj nëse dikush të ka dhënë devotshmëri, ai të ka dhënë pasurinë më të madhe.
ai ka sakrifikuar për ty gjëjen më shtret. Dhe për këtë arsye, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i thot sahabijët, shokët e nderuar, Ibn Omerit radijAllahu anhu, la tusahibu illa mu'minan wa la ya'kulu ta'amaka illa taqi, ose njëri prej sahabive të tij, mos shoqëro vetëm se besimtarin dhe mos ta haj ushqimin tënd vetëm se i devotshmi. Për arsye se prej devotshmit nuk ka të keqe. Ai edhe mangësinë tënde e mbulon. Ai edhe mirësinë tënde e zmadhon, e bën të madhe. Dhe ai edhe gabimet e tua nuk i mban mend, i harron, i tejkalon. Kështu është edhe devotshmëri, edhe bujaria e cila vjen prej devotshmërisë së dikujt. Nëse ai është i devotshëm dhe ta jep një këshill, ta jep një mësim për fjalëve të tij, ta jep një mësim për devotshmërisë, për përvojës të tij, që kjo është bujaria më e madhe. Dhe kjo e jep edhe, por mos zhenu shumë te fjala e Ebu Bekrit, e jep edhe kuptimin e ti definicioni rëndësisë e ti në jetën tonë përditshme. Na zakonisht e shiqojmë një njeri bujar ai që ka pasuri. Kurse nuk e shiqojmë një njeri bujar që ka fe, që ka fetari, që me fejnë e vetë mundohet ty me të pasuru, me të dhonë prej fesha ka mësu, me të dhonë prej diesha ka mësu, me të kallëzu ty dhe me të dhuru pasurin ma shtret. Madje njerëzit edhe kur dojnë t'ja martojnë, t'ja japin dikojnë a vajzën e tëre, e shiqojnë a ka pasuri. Dhe nëse nuk ka pasuri, e llogaritin që gjendja e tij nuk është për me ia dhënë vajzën e tëre. Kjo është keq kuptim i citateve të fesë, është keq kuptim i jetës pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, dhe është keq kuptim i kuptimit drejt fesë. Ai që më së shumti i friksohet Allahut azza wa jall, ai që më së afërmi me krijuesin është, ai duhet të jetë më i privilegjuari, dhe ai që më së shumti ka përparësinë mesin e krijesave besimtar, mesin e njerëzve që janë krijesa të Zotit, që janë besimtar, për arsye se ata e dinë vlerën, pozitën e lartë të devotshmërisë. Andaj Ebu Bekri thot, e kemi gjetë se bujaria më e madhe është devotshmëri. Kushdo me kuptu bujarinë më të madhe është aq më afër Allahut që je me adhurime, me ibadete, me punë të mira, për shkak se dobia e jote që ja jep dikujt, pasuria që ti ja jep dikujt përmes fjalëve, përmes adhurimeve tua, përmes sjelljes tënde, përmes moralit tënd, do ta shoqëroj atë personin deri kur dalim para Allahut. E që aty e shef çfarë pasurie të madhe i paska dhënë ky devotshmi. Çfarë thesari të madh paska marrë për këtij devotshmit. Kurse e pasuria tjetër e cila është e hajrit, është e mirë nëse dikush të jep një pasuri në aspektin ekonomik, me parë diçka, ajo është e hajrit. Po ajo ty ndihmon këtë botë dhe pastaj nuk e shef më në botën tjetër. E ke kryer një problem, e ke të kaluar një problem dhe pastaj më nuk gjen gjunë të saj kur dilsh para Allahut azza wa jall. Ky është koncepti i drejtë i bujarisë sipas asaj që e kërkon Allahu azza wa jall dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Për këtë arsye Allah thot inna akramakum inda Allahi atqakum. Më bujari për juve tek Zoti është ai që është më i frikshëm ndaj tij. Është ai që më së shumti i friksohet Allahut azza wa jall. Ky person te Allahu është njëri më bujar. Dietarët thonë është më bujar për arsye se e ka dhënë vetveten e vet. Ka shpenzuar për vetës vet për të nënshtruar Allahut azza wa jall. Dhe është më bujar për arsye se e mira që e ka marrë prej Allahut, prej fesë tij, kur ja vjep tjerëve, është e mira që nuk zaventohet me asgjë. Për të dy arsye. Pastaj Ebu Bekri radijAllahu anhu dhe e kemi gjetë pasurinë në bindjen ndaj Allahut. Kjo është pasuria më e madhe. Kjo është definicioni i pasurisë që nuk ka definicion më të mirë se ky. Nuk ka përshkrim më të mirë se ky. Kush është më i pasuri? Ai që më shumë ka bindje ndaj Zotit. Pse ky është më i pasuri? Për shkak se ky është i kënaqur në çfarëdo gjendje. Ky është i kënaqur në çfarëdo gjendje që i vjen prej Allahut azza wa jall. Dhe që ky është ai person i cili ka krenari në vetveten e vet. Është i kënaqur me atë që ka, i bindur se ajo që i vjen prej Zotit, e shpreson shpërblimin e Allahut në atë që e ka sprovu, në atë që e ka begatu, dhe friksohet prej dënimit të tij,
dhe është i bindur se çdo gjë që ka ndodhur nga jeta e tij, nga mungesa e pasurisë, nga ajo që sprovohet njeri, është prej Allahut azza wa jall, andaj është i kënaqur. Dhe ky është i qetë. Ky është i rahatshëm në jetën e tij. Këta nuk e vrejnë askush që e ka një gjendje tron për arsye se nuk kanë kohë të askush. Dhe vetë mos ankesa e tij e tregon sa i pasur është. Kurse në anën e kundërt, ndoshta e gjeni besimtar, një pasunik i cili ka pasuri të madhe, por vazhdimisht ankohet. Dhe e vren se Allahu azza wa jall ja ka bërë varfrin pasurinë e tij. Ja ka çu varfrin pasurinë e tij. Me gjithë pasurinë që e ka, i duket vetë që është i varfër. Me gjithë pasurinë që e ka, friksohet se pa prit mas do t'i humbë gjithë ajo. Dhe me gjithë pasurinë që e ka, ankohet për atë që e ka dhe për gjendën e tij që e ka, saqë ndoshta dikush e mëshiron, thot, inshallah Allah ja që e lut se keq i pas ka punë. Kurse ai ndoshta ka pasuri. Për arsye se bindja e tij ndaj Allahut azza wa jall është e vogël. Kurse ai që e ka bindjen e madhe te Allahu azza wa jall, sa më të lartë që e ka bindjen, çaq më i pastër është. Për këtë arsye pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thot hadith, "Laysa al-ghina ghina al-mal, wa innama al-ghina ghina al-qalb." Nuk është pasuri ajo që është pasuri në dur, po pasuri e vërtet është ajo që është në zemër. Kush e ka zemrën e pastër, çaj është i pastër. Kush nuk e ka zemrën e pastër, le t'i kenë durt edhe xhepat edhe kontën e bankës të mbushur, ai është i varfër. Sjelljet e tija kanë me tregu se është i varfër. Jeta e tij ka me tregu se është i varfër. Dhe gjendja e tij kur dalin para Allahut azza wa jall ka me tregu edhe më shumë se për një me ka qenë i varfër. Për arsye se çdo herë do të ketë nevojë për shtimin e punëve të mira, për shtimin e bindjes ndaj Allahut azza wa jall. Dhe të jetë i varfër në gjëjen më të madhe, e që është të kënaqurit me premtimin dhe caktimin e Allahut azza wa jall. Ai që kënaqet me atë që ka dhënë Zoti, është i bindur me atë që ka dhënë Zoti, dhe e din se Zoti e din gjendjen e tij më mirë se ai për veten e vet, ai është i kënaqur në çfarëdo gjendje. Dhe Allahu azza wa jall këtë pjesë njerëzve që janë sprovuar me varfëri, por që janë të kënaqur me caktimin e Allahut, i përshkruan Kur'an me një përshkrim shumë interesant. Thot yahsabuhumul jahilu aghniya min at-ta'affuf. Ai që nuk i njeh këto persona, që nuk ja vdin gjendjen e tyre, që nuk është i afërm i tyre, i llogarit që janë pasonik për shkak se ato e përmbajnë veten. I varfër, po i varfër krenar. Me gjendjen e tij që e ka. Me bindjen e tij ndaj Allahut azza wa jall, kur e shef dikush që nuk e njeh, thotë jo bë ky pas ka punë mirë, sipas ka dikush punë më mirë se ky. Shiki gjendjen e filan, thotë elhamdulillah, shumë mirë. Shumë mirë shiqur për Zotit. E falenderoj Zotin se shumë gjendje të mirë jam. Nuk kanë kohët. Për shkak se bindja, lidhja e tij me Allahun azza wa jalla është shumë e madhe. Andaj edhe ky person e ka marrë pasurinë më të madhe me veti çysh sa ka qenë këtë dynjë. E normalisht se kur del para Allahut azza wa jall, kjo pasuri do t'i vlej hala më shumë. Kjo bindje ndaj Allahut azza wa jall do t'i vlej hala më shumë. E që shumë për njerëzve e humbin. Edhe çka është më interesant, që të bindje e hupin më shumëti ato që më shumëti Allahu ju jep pasuri. Që të pasuri të madhe, që të bindje të madhe e humbin më shumëti, kush? Jo ato që s'kan, po ato që kanë. Ato tani për një me ju luhatët zemra atyre, ju prishu gjumi natën, ndoshta për çështje pe një pjesës të vogël pasurisë. Se nuk e kanë qitë bindjen thellë në Allahun azza wa jall. Kurse ai që është i bindur në Allahun azza wa jall, ky ka kulmin e pasurisë. Po tham kulmin e pasurisë çysh këtë dynjë para se me shku te Allahu azza wa jall. Dhe e treta thotë Ebu Bekrit radijAllahu anhu, dhe e gjetëm se pozita më e lartë, krenaria më e lartë është në modesti. E kundërta që mendojnë njerëzit. Edhe e kundërta që paraqesin njerëzit para tjerëve. Mendojnë që sa më shumë që të kallëzohesh, që je dikushi, çaq më shumë ke marr pozitë. Sa më shumë që të lavdërohesh para dikujna, çaq më shumë tash njerëz kanë thonë, "Oh, mashallah, filoni ku ka më i miri." Çaq më shumë që të bëhesh mendje madh, arrogant, çaq më shumë mendon se tash njerëz kanë me të kthyer me një sy tjetër. Ja, në fe kështu smatet çështja. Feja e tyre na ka treguar rrugën
qysh me jetu në këtë botë në formë më të mirë, dhe qysh me dal para Allahut azza xal faqe e bardh, ka treguar të kundërtën. Për këtë arsye pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë man tawada lillah rafa'ahu Allah. Kush tregohet modest për hir të Allahut, Allahu do ta ngrit. Çka e merr pozitën e merituar. Ai që tregohet modest. Ebu Bekri radijAllahu anhu thot, e kimi gjetë se pozita më e lartë është në modesti. Sa më modest që je, çaq më pozitë lartë kime pas edhe të njerëzit, jo vetëm të Allahu azza wa jall. Madje edhe njerëzit në jetën e tyre të përditshme, kur e po shkruajnë dikan, nëse i ka mbetur mendjen e tyre në sytë e tyre një cilësi e mirë, një edukat e mirë, thojnë mashallah, i shumë i urtë, i shumë i butë, kur në aspekt të ke fjalën, nuk kesh mendje mëdhaj, e lavdrojnë modestinë. Çfarë do pozitë me pas? Edhe nëse ka pozitë lartë, nëse ka pozitë tullt. Edhe pse pozita atij që ka pozitë tullt, mendjemallësia atij është halama e çortuar se ai që ka pozitë lartë. Të dyja janë të çortuar. Pa ai që ka pozitë lartë ka mundësi me mashtru pasuria, ka mundësi me mashtru pozita, ka mundësi me mashtru pushteti. Ai edhe mu bu mendje madh, me gjithë që është e keqe u rryë rapet njerëz të mshelin syt. Kurse ai që s'ka para durve ti kur xhan ndaj në pushtet ndaj tjerëve, në kohën e përgjegjësi ndaj tjerëve. Ky pastaj më bu mendje madh dhe mos me pas modesti, kjo është hala më e keqe. Kjo është hala më e rrënd. Andaj kush do të më ngrit, me jetu në mesin e njerëzve i ngritur, kokën përpjet, kokën lart, mi pa njerëzit me fytyrë qelë, dhe me pa ata këtu në njëjtën formë, dhe me gëzu autoritet të ata, le të bëhet modest, le të sillet mirë me ta, mos flasin vrasht, mos t'i nënçmojnë, mos sillet me arrogancë, mos tregohet mendje madh, edhe mos lavdrohet. Cilësi që e prishin modestinë dhe edukatën e muslimanit në formë përgjithshme. Cilësi që e shkatrojnë atfar thelbin e moralit. Gjitha këto e shkatrojnë thelbin e edukatës mirë, që e dim të gjithë se sa ka nxit Islami për t'ju përmbajtur edukatës së lartë. Andaj Ebu Bekri radijAllahu anhu, me gjithë pushtetin që e ka pas, khalife i muslimanëve, i pari i përgëzuar me gjendet, njeri më i dashur te pejgamberi sallallahu alajhi wasallam se këtë sahabi tjerë, njeri me cilësi të larta dhe me veçori që si ka pas asnjë prej sahabive, ka qenë njeri më modest. Saqë modestia e tij ka qenë e çuditshme. Madje prej modestisë të madhe që ka pas Ebu Bekri radijAllahu anhu, kur zgjedh khalife, janë friksuese mos po ndikon butësia dhe modestia e tij e me qenën kryetari dopt. Me qenë udhëheqës i dopt. Po ato kanë gabu, ato sahabi, që e kanë pos këtë mendim, e kanë pos prej marakit, prej kujdesit. Po jo se Ebu Bekri ka qenë i fortë në zemër. Modestinë e tij e ka pos modesti të kufizume qysh e lyp sheriati. Kurse në momentin që ka qendash me tregu vendosmëri, e ka tregu vendosmërinë. Andaj Ebu Bekri nga ajo që shumë pak ndoshta përmendet, e që është shumë më rëndësishme përmend, me gjithë butësinë e tij që e ka pas, në disa raste u kallëzu më i ashpër se Omeri. Kurse Omeri tregohet ai që ka qenë i ashpër, me vendosmëri, me kështu, Ebu Bekri u kallëzu në disa raste, madje në raste vendimtare. Në raste vendimtare, se sikur mos ishte treguar Ebu Bekri në çato raste i ashpër, kish me pasën dëm të madh për Islamin dhe muslimanët. Momentin kur fiset arabe, masi që vdes pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, e lanë dhe thanë, zeqati që ja kena pagujt Muhamedit, tas për pagujmu, ka vdek, ajo kry çështja. Ebu Bekri tha, do t'i luftoj gjithë ata që bojnë dallim mes namazit dhe zeqatit. Ato për falin namazin, po zeqatin s'pe japin, do t'i luftoj gjithë. Veç sa filloi shteti islam u formu. Gjendja ishte e rëndë. Fiset dolën, naton, këton, e shpallën që s'janë mu, s'bojnë pjesë mu në grupin e muslimanëve. Dhe ata e falin namazin dhe e thonin shahadetin. Omeri me gjitha shpërsinë e vetë erdhi i tha Abu Bekrit, qysh më pilofton njerëzit ata që e thonin shahadetin. Qysh ka mundësi kjo? Edhe munu me nale, Abu Bekri tha ja. Wallahi tha dhe kërpeshin e devës nëse ja kanë dhënë kohën e pejgamberit. Nëse ja kanë dhënë pejgamberit zeqat,
kanë me dhonë edhe sot. Qëtu Ebu Bekri e kallëzoi me gjithë modestinë e tij që kur duhet me qenë i vendosur, është i vendosur. Dhe kështu është modesti, kuptimi i drejtë i modestisë. Modestisë do me thonë dobësi. Modestisë do me thonë nënçmim. Modesti do me thonë mia ditë vetit vendin ku e ka. Mos mi dhon epshit për parësi dhe vend më shumë sa që e kërkon. Po të njëjtën kohë me pasën vendosmëri aty ku do me pas vendosmëri. Dhe me pas fjalë jote pesh aty ku do me pas fjalë jote pesh. Dhe mos më ju kthy fjalëve tua mbrapa nëse s'dohet dhe s'ban ju kthy fjalëve tua mbrapa. Kjo është modestia e kërkuar. Dhe këta në këtë fjalë ka treguar Ebu Bekri radijAllahu anhu dhe mas mirë e ka treguar në praktik në jetën e tij. Pra kjo fjalë e tregon kjo fjalë e Ebu Bekrit i tregon 3 definicionet që shpesh shumica e njerëzve kanë keq kuptim dhe i keq kuptojnë dhe ja japin vendin dhe kohën e gabuar. Dhe të 3 këto definicione janë shumë të rëndësishme për një besimtar që t'i kuptojë mirë dhe të mundohet t'i fusë në praktik ashtu që zgjohet. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.